Paraditën e sotme në ambient të Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu është zhvilluar nga Qendra për Zhvillimin e Shoqërisë Civile Durrës, pjesë e rrjetit POP, përballë ofertave politike ku kanë marrë pjesë 5 nga kandidatët për deputet që do të garojnë në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Të pranishëm në këtë ballafaqim kanë qenë Valbona Sakullari e Bindjes Demokratike, Enon Karapici i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Igli Cara i Partisë Demokratike, Florian Tahiri i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe Marcel Rupi nga Nisma Thurje. Në këtë takim kanë munguar përfaqësuesit e forcës qeverisëse. Kandidatët e pranishëm në këtë përballje kanë parashtruar disa nga pikat e programit përkatëse, duke vënë theksin te përparësitë në lidhje me qytetin e Durrësit. Synimi është aderimi në Bashkimin Evropian, pra rruga jonë është drejt perëndimit, drejt Evropës. Në disa pika të platformës unë do të ndalesha më shumë tek ana ekonomike, sepse ndjehem dhe më e përfshirë në të. Bindja Demokratike synon që nëpërmjet reformave dhe ndikimeve, si në anën e kërkesës, po ashtu edhe të ofertës, mund të dalim nga gjendja e rëndë ekonomike në cilën është zhytur vendi dhe kjo bëhet nëpërmjet një sistemi taksimi, nëpërmjet një takse të sheshtë dhe gjithashtu nëpërmjet rritjes së buxhetit familjar. Pra kjo ndikon drejt për së drejti në rritjen e buxhetit familjar. Nga ana tjetër, ulja e TVSH-s nga 20 në 15% është një pikë e rëndësishme. Por Durrësit në ditët në vazhdim, mund të ndodhi një diçka e papërqyeshme. Nuk e di jeni ndjeni për shkakun që ka një vendim parlamentit datës 30-tor, kur vendimi parlamentit thotë qartë që porti Durrësit kthehet në port turistik, për të cilën unë personalisht jam dakord, por nuk thotë që i falet në 100 hektar firmës e marrë pranë portit Durrësit. Kjo është një problem pak që mendoj unë është më kryesor, se në qoftë se një ligj ne kemi mundësi ta mendojmë si standarda në ligjin e arsimit, problemet që ngelën Marseli, gjithbashkë Albona e no. Flori, po kaloi kjo. Do të thotë që Durrësi transformohet tërësisht. Në qoftë se do të çitni projektin 3D që ka nxjerr vetë zoti Rama, nuk bëhet fjalë thjesht për portin. Porti është maja e Esbergut. Gjë e vërtetë që po ndodh është që nga Gibi dhe deri tek afër kontinentale që i themi ne, bëhet fjalë që do ketë ndërtime. Kur asnjë dursak nuk do ta shohë më ditën. Atëherë një nga pikat më kryesore që ne kemi përmendur gjithmonë është bashkimi kombëtar në konceptin ekonomik dhe politik me Kosovën, duke e parë dhe në konceptin ekonomik, duke hequr kufit me Kosovën dhe duke pasur një treg ekonomik më të gjerë ku kthehet automatikisht më shumë, pra më shumë punësim, një GDP më të lartë dhe një qarkullim për bizneset shumë herë më të mirë. Kjo është përsa i përket pjesës së bashkimit kombëtar, sepse ne në themelin tonë kemi një parti e cila ka në programin e saj pra pikërisht çështjen patriotike. Ndërkohë përsa i përket programit tim si kandidat për deputet për qarkun e Durrësit, një nga shtyllat kryesore është zgjidhja e çështjes së Shame. BSI-ja ka një program inovator që do të sjell zgjerimin e investimeve tuaja direkt në Durrës dhe më gjerë, duke dhënë ndikim të favorshëm në ekonomi dhe në industri për të rritur konkurrencën industriale. Ky program është i ideuar posaçërisht për Durrësin. Ky vjen pasi një studimi thelluar të potencialit që ka Durrësi dhe kjo do të ndikojë direkt në shtimin e vendeve të punës dhe të mirëqenies së qytetit. Ne kemi një program, unë jam marr kam qenë pjesë e grupit për hartimin e programit LSI-s për zgjidhjet 25 prillit. Dhe jam ndjehem i kënaqur që kemi arritur që të përfshijmë në këtë program dhe hartimin e zonave të tjera. Ne mendojmë që Durrësi jemi për ndërtimin e dy zonave të tjera ekonomike për Durrësin. Ti nuk mund të japësh me koncesion një shërbim publik të cilin privati e shfrytëzon për veten e tij, janë po asetet e tua, a mund të bashkëpunosh me privatin, të cilin ai të vendosi asetet dhe investimet e tij paralel me investimet dhe asetet e shtetit, por kjo nuk mund t'i japësh gjithë infrastrukturën që ti ke ndërtuar, të gjithë njerëzit e tu në punë, rrogat i paguan ti dhe i thua, shikon, mbaj për një 30 vjet se unë nuk e dua këtë. Kjo është aferë korruptive e pastër dhe në kuptimin teknik formal të fjalës. Plus pastaj se çfarë ndodh më mbrapa, ku ne mjaftohemi duke dëgjuar dhe themi u bë kjo sa mirë që u bë, po nuk hym kurrë
me sa u bë, sa kushton realisht dhe sa tendera, pra si është marrë ky tender, pra tendera tek ne janë një mekanizëm korruptiv cili duhet kontrollohen. Po kështu është diskutuar edhe për katër shtyllat kryesore që janë shëndetësia, infrastruktura dhe mjedisi, arsimi dhe transparenca dhe llogaridhënia. Për kandidatët pjesëmarrës, emëruesi i përbashkët i përgjigjeve ishte mos realizimi nga qeveria shqiptare i këtyre katër pikave. Në fund, ata i kanë dhënë përgjigje pyetjeve të drejtuara nga komuniteti. Përballja ofertave politike është një rrjet i organizatorëve të shoqërisë civile, i cili synon të rrisë debatin publik dhe informacionin të qytetarët mbi platformat elektorale të partive dhe kandidatëve.